orët e para të datës 24 shkurt, përbën një akt lufte, një akt agresioni krejtësisht të pajustifikuar dhe të paprovokuar kundër një vendi sovran të pavarur dhe paqësor. Ky veprim është një agresion i hapur, jo vetëm ndaj Ukrainës, por edhe ndaj rendit dhe paqes së sigurisë në Europë dhe në botë. Pushtimi i Ukrainës është një shkelje flagrante e ligjit ndërkombëtar në tërësinë e vet, Kartës OKB-s, që Rusia pretendon se respekton, si dhe marrëveshjeve të firmosura prej saj. Ai është tërësisht në kundërshtim me angazhimet e Rusisë në aktin final të Helsinkit, në Kartën e Parisit, memorandumin e Budapestit dhe aktin themelues NATO-Rusi. Agresioni Rusisë ndaj këtij vendi sovran, që ka filluar në vitin 2014 me pushtimin dhe aneksimin e Krimes dhe të qytetit Sevastopolit, që vijoi me shpalosin e forcave ruse për gjatë kufirit me Ukrajinën, vendimin e Rusisë për të zgjeruar njohjen e rajoneve separatiste të Ukrajinës lindore dhe futin e forcave të armatosura në këto rajone, po përshkallëzohen nga ora në orë, duke shkaktuar viktima, dëmen materiale, dhe duke krijuar një rrezik të paprecedent për Europën dhe më gjerë. Në kundërshtim me gjithë historinë pas luftës dytë botërore, me gjithë përpjekjet për të ndërtuar struktura dhe organizma shumë palëshe për mbrojtjen dhe garantimin e sigurisë, si dhe me vetë filozofinë dhe parimet e këtyre institucioneve europiane dhe ndërkombëtare, sulmi për pushtimin e Ukrainës nga Rusia kërkon të imponoj botës parimin i forti ka drejt. Kjo është absolutisht e papranueshme. Shqipëria dënon në termat më të ashpër sulmin e Rusisë ndaj Ukrainës, sikurse dhe qeverinë e Bielorusisë për mundësimin e këtij sulmi. Shqipëria mbështet fuqimisht dhe pa asnjë ekuivok integritetin territorial dhe sovranitetin e Ukrainës brenda kufive të saj të njohur ndërkombëtarisht, duke përfshirë edhe ujrat e saj territoriale. Së bashku me aleatët tanë, ne qëndrojmë për krah popullit Ukrainës dhe presidentit të saj legjitim të dalur nga zgjedhjet demokratike, parlamentit dhe qeverisë së Ukrainës. Mendimet tona janë dhe shkojnë tek të gjithë familjet e viktimave dhe të plagosurve të popullit Ukrainës. Ne i bashkohemi plotësisht deklaratës Këshillit Atlantikut të Veriut për sulmin e Rusisë ndaj Ukrainës, e cila i bën në fakt thirrje Rusisë se duhet të ndërpres menjëherë veprimet e saj ushtarake dhe të tërheq të gjitha forcat e saj të vendosura brenda dhe rreth kufirit Ukrainas, të respektoj plotësisht ligjin ndërkombëtar humanitar dhe të lejoj akses dhe ndihmë të sigurt dhe të papenguar humanitare për gjithë personat në nevojë. Për krah aleatëve tanë, ne dënojmë fuqishëm vendimin e Rusisë për zgjeruar njohjen e rajoneve separatiste të Ukrainës lindore dhe i bëjmë thirrje Rusisë të tërhiqet nga rruga e dhunës dhe agresionit. Uthejësit e Rusisë duhet të mbajnë përgjegjësi të plotë për pasojat e veprimeve të tyre. Si antare OKB-s, KS, OSBE-s, NATO-s dhe si kandidate për në bashkimin Europian, Shqipëria ka ngritur gjithmonë me forcë zërin e saj dhe i është bashkuar absolutisht pa rezerva të gjitha vendeve me cilat ne ndajmë vlerat përbashkëta në kundërshtim me këtë agresion të dënueshëm. Qëndrimi ynë, në fakt, ka qenë dhe mbetet një qëndrim koherent. Në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, Shqipëria dhe SBA-ja janë tashmë bashkëpembajtëse lidhur me çështjet e Ukrainës. Krijimi i këtij çifti, Shqipëri-SBA në Këshillin e Sigurimit, është në fakt për çështjet e Ukrainës një garanci e jona për një angazhim aktiv të vazhdueshëm me nisma konkrete që të dyja vendet tashmë partnere të ngushta në këtë proces kanë ndërmarrë dhe do të ndërmarrin. Gjë që konfirmohet qartësisht në një pozicion pa ekuivok të vendit tonë
Dhe nga ana tjetër, duke qenë aktiv në një çështje kaq aktuale si ajo e Ukrainës, kjo mbetet një përgjegjësi absolutisht e madhe, por dhe një konfirmim i padiskutueshëm i një Shqipërie që vlerësohet për karakterin, për qëndrueshmërinë, për dhe përgjegjësinë në luajtjen e atij roli që i takon, si një vend që promovon paqen, sigurinë, si një vend antar i NATO-s, në një pozicion gjithnjë edhe më të spikatur në arenën ndërkombëtare. Në kuadër të OSBE-s, në mbledhjen urgjente të thirrur pas njohjes së pavarësisë së ashtu quajtur Republikat Donjeckut dhe Luhanskut, Shqipëria ka mbajtur një qëndrim të fortë në mbështetje të pavarësisë dhe tërësisë territoriale të Ukrainës, të parimeve të bashkëpunimit dhe të arkitekturës sigurisë të ngritur nga kjo organizatë. Në kuadrin e BE-s, Shqipëria i është bashkuar 100% qëndrimeve të saj për sa i takon ruajtjes së integritetit territorial dhe sovranitetit të Ukrainës, sigurisë evropiane dhe konceptit se ajo është e pandashme dhe se çdo sfidë ndaj saj i prek në fakt të gjitha vendet evropiane. Shqipëria në lizimin e saj politik me qëndrimet e BE-s, SBA-s dhe vendeve tjera partnere dhe aleate nuk është mjaftuar vetëm me fjalë dhe kjo është shumë e rëndësishme të theksohet. Që në kryet herës ajo është bashkuar sanksioneve që Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara kanë vendosur ndaj Rusisë, duke marrë mbi vete edhe pasojat e sanksioneve që Rusia ka vendosur si reagim.